Sot han tjetër edhe sot flasim me gratë për gratë në përgjithësi, për sukseset e tyre, e shumë çka tjetër në mes të bisedës. Gjithsesi sot bisedën do e nisi me Fasilika Zotaj, e cila përveç një nane shkëlqyer është një gjyshe, po gjithsesi mbahet në supët e veta edhe shumë profesione të tjera, me të cilat do t'i diskutoj sot në minutat në vazhdim. E lindur dhe e rritur në Shqipëri, po gjithsesi nuse në Kosovë, ka shumë për t'na treguar sot. Fasilika, mirë se erdha. Mirë se ju gjeta. Është faleminderit, është kënaqësi të kem në studio, faleminderit që ke gjetë kohën për ndarjen. Faleminderit dhe ju për ftesën. Me nga po e nisim? Nga jeta në Shqipëri apo nga jeta në Kosovë? E nisim nga Shqipëria, se normalisht që neve gratë kemi dashuri atë pjesën nga kemi ardhur. Besoj se edhe ju e ndjeni këtë. Gjithmonë. Është e patjetër sushme. Unë vi nga Shqipëria, origjinën e kam nga Vlora. Faktikisht e kam shumë interesante të pjesën e origjinës, se kam lidhur në Berat. Prindrit i kam nga Vlora, kam jetuar në Fier, prej 30 vjetësh, familja jeton në Tiran, burin e kam nga Mitrovica dhe djemt i kam nga Prishtina. Me ndo qa përzirje e fort që është kjo. Edhe ndihem krenare, sepse sjell në Prishtin nga pak pjesë të se cilin nga këto qytete. Plus që kam përvesuar edhe Mitrovicën, një pjesë Mitrovicës edhe të Prishtinës. Mendoj se kjo është një bagazh shumë i madh për mua. Dhe tani ke shumë eksperienca të ndryshme, edhe nga jetesa në vende edhe qytete të tjera, por gjithsesi ta më pas edhe martesa në një vend. Nuk mund të themi komplet ndryshe, por gjithsesi larg nga familjes, në larg nga të afërmit, në larg nga ata. Ashtu, unë kam qejf ta them shpesh, kur më thon, "A ke pas probleme?" Unë po them, "Kemi pas probleme pak më tepër se sa mund të ketë një vajzë nga Peja e martuar në Prishtinë." Po. Edhe mendoj sikur e trajtoj veten sikur jam një vajzë nga një krahin tjetër, krahina e Shqipërisë, e martuar në Kosovë, në Prishtinë, se në Prishtinë kam jetuar. Që në fillim, nuk mendoj se ka shumë dallime ka normalisht, nuk diskutohet. Po jo dallime bazike, fundamentale. Kryesoria e kemi të njëjtin gjuhë, e kemi edhe të njëjtin histori. Unë jam krenare që vi nga Vlora dhe them shpesh që Ismail Qemali e ngriti flamurin me dorën e fort i Sabuletinit. Edhe unë pikërisht e kam origjinën nga Vlora edhe familja e bashkëshortit tim është nga Mitrovica. Do me thënë këto dy përzierje dhe kam qef që ta shikoj pak në syrin atyre që na bashkojnë se në syrin atyre që na ndajnë. Ne sot do të flasim për sukseset e grave në përgjithësi, gjithsesi do ndajmë të sukseset e tua, sepse jam shumë e sigur që edhe ato gra që përna shojnë, sa do pak mund të marin motivim, inspirim nga ato copëza suksesi, ato copëza rëfimi që do të dëgjojnë nga ti sot. Do e nisim me jetën shumë më herët, me dëshirat që ti ke pasur, edhe sa ka arrit që ti plotësosh vetës të ndë ato dëshira gjatë jetës deri në këtë pikë. Unë vi nga një sistem, pak pavarësi se kam qene e vogullë atyre, vi nga një sistem komunist. A i sistem ka pasur ato djetë, ato problemet e veta, po ka pasur edhe një, si them, një gjë pozitive, që për gruan ka punuar. Por në fakt, fillesat e emancipimit të gruas nuk janë vetëm në kohën e Verodës. Ato janë shumë herët, që në kohën e mbretit Zog. Në vitet 30, 1930, mbretit Zog, me ligjë, e hoqin mbulesën fetare nga femrat, për të stimuluar shkollimin e femrës. Do me thënë që atëre femra shqiptare ka filluar të emancipohet, sepse ne edhim që shkollimi është emancipim. Unë për shëmbull nuk mbaj mend familjen ti me motra dhe me gratë e vlezërve, normalisht e kanë qenë më të reja, po as halla, as teze, as një grua në sistemi tonë nuk është e nuk ka punuar. Do me thënë, emancipimi fillon që atëre, që në atë ko. Edhe shkollimi në universitetet e Shqipërisë, më tepër ka pas femrës, se ka pas meshkoj. Do me thënë, ka filluar një loj emancipimi, edhe kur them që ka probleme për shumë në një familje. Në një familje nuk ka probleme për femrës, sa është në familjen e saj bazë. Neve ju jeni... Nga vjen. Por familjen e babës dhe të nënës. Unë mendoj se ajo është familje bazë për mua. Ajo është dashuria më e forte, pa tjetër sushme. Aty kumë sënë hapat e parë. Po. Edhe neve aty jemi ngopur me dashuri, jemi mbushur me dashuri nga prindrit tanë. Problemit e gratë, me gjithë se neve femrat që meremi pak, meren dhe me aktivitet politik, kemi qef që ta shikojnë pak më pozitive pak këtë punë. Dhe kur flasëm për femrë, më thonë nga dalë Vasilika se ka dhe femra plot që vuajnë, bëjnë probleme, kanë probleme në familje. Unë statistikat në përgjithësi bëhen me mesatare, në gjire mesatarja.
dhe nuk kam qef për të flas për ato rastet ekstreme, po shikoj mesatare. Mesatarja për mua është pozitive. Problemi nga neve për ne femrat është nuk është në familjen e babës et nënës, është atje ku martohemi. Atje fillojnë problemet. Sepse nuk është vetëm faji burrave, absolutisht jo. Është faji burrave e emancipimit të tyre, po është edhe faji i mos tolerancës tonë, edhe mos përshtatjes tonë. Ne ndoshta jemi pak të ngopura pak me fjalën feminizëm, dhe kjo puna e feminizmit na ka bërë ndoshta pak më agresive. Mm-hmm. Kurse si nuk duhet, duhet kërkojmë të drejtat tona, absolutisht. Duhet kërkojmë të jemi parabarta, por nuk duhet kërkojmë atë që neve të tjetërsojmë qenien tonë si femër. Që është, unë mendoj se është fat, dhe një fat që jemi femra, dhe një privilegj që rrjedh pas këtij fati. Fat për ne dhe fat për ato familje që lidhin femra. Të lindin vajza, shumë vërtet. Më bukur kjo. Dhe jo që ndëgjojmë shpesh, ndoshta. E përmende pak më herët se ka filluar të kalojnë diçka tjetër në shumë raste kjo çështja e feminizmit. Po. Erdhi. Më ndëgjon? Jo, nuk të dëgjova mirë, nuk e kuptova pyetjen. E thash se ka kaluar në diçka tjetër ndonjëherë, po kalon si ashtu siç e thatë edhe ju, po kalon në agresivitet, po, në agresivitet. Po tjetërsohet dhe po keq kuptohet ndoshta të qenurit. Po keq kuptohet, pak ndoshta dhe ajo dëshira që të bëhemi dhe neve pak të forta. Po edhe burrat duhet ta kuptojnë që ka ardhur koha e femrës, po vjen koha e femrës. Po ndryshon koha absolutisht. Duhet ta pranojnë dhe kanë filluar ta pranojnë, po veç ajo burrëria dhe krenaria e mashkullit nuk pranojnë që nuk e pranojnë, se në familje kur e mbyllin atë derën, jam e sigurt që e pranojnë. Dhe më bëri përshtypje ajo pjesa ku thot që te burri gjen problema kur të martohesh. Kur martohet. Unë mendoj sipas analizës time, mendoj që te burri. Në familjet tona ne nuk kemi pas probleme. Thash, nuk po flasim për raste ekstreme. Po flasim kështu në përgjithësi. Të gjitha ne femrat jemi të mbushura me dashurinë e nënës, të babait, të vëllezërve, të motrave, nëse kemi që të vegjël. Në momentin që martohen, atëherë atje fillojnë problemet. Si mendon se duhet zgjidhen këto? Thash, këto zgjidhen vetëm gjithse cili duhet filloj të lëshoj nga pak pe. Burin atë pjedestalin ku e mban vetën që është burr, duhet i zbresin në një shkallë pak nga pak. Edhe gruaja normalisht duhet të bëj kompromisin. Nuk mundemi neve që burrit ta tjetërsojmë burrin. Ai ashtu ka lindur. Neve vërtet kemi të drejta të barabarta, por nuk kemi të ngjashme, nuk kemi të njëjtë. Nuk kemi të njëjtë. Kemi absolutisht neve kemi ngjashmëri me burrat që në aspektin fizik, që në aspektin emocional. Ata janë më të fortë fizikisht, por ne jemi më të forta emocionalisht. E kupton? Dhe duhet bëhet një lloj kombinimi, një lloj kompromisi, se vetë jeta fundi është kompromis. Kompromisin ne nuk e bëjmë vetëm me burrin, po ne kompromisin e bëjmë në jetën e përditshme. Fundi kompromisi bëhet edhe me fëmijët e tu në shtëpi. Shumë e vërtet. Tani çfarë probleme ke pasur ti kur ke ardhur në Kosovë? Unë fatmirësisht kam jetuar me shqiptarët e Kosovës, kam jetuar në Durrës. Aty u martova, atje i bëra fëmijët, dhe kur kam ardhur këtu kam qenë pak e familiarizuar, do me thënë, me shqiptarët e Kosovës. Përveç që kam ardhur 99-ën, infrastruktura ka qenë skandal. Unë nuk e njëja hisë, do me thënë, Kosovën. Njëja shqiptarët e Kosovës, për jo Kosovën vetë. Po, të gjitha gratë e reja, të gjitha gratë e reja që e duan burin e vetë, e din që nuk ka penges që nuk ka përcehet. Gjithka ka përcehet. Ka qenë sfidë e madhe shumë, po kjo sfidë, se cila sfidë të mbush me përvojë. U bë një përvojë e madhe shumë, edhe është dashur që të punojmë nga e para, për gjithçka burri nuk ka mundur që mua të ndihmoj. Unë nuk e kam ditur që është funksionon Kosova. Kosovën Prishtina e imagjinoj si ajo Gjermania lindore pas luftës dytë botërore në vitin 45 që ka qenë ashtu e shkatruar. Nuk ka qenë atë fazë, po ashtu ka qenë. Është dashtë të mbijetoj, është dashtë të pyes ku janë ambulantat, ku janë shkollat. Në qofë se unë kam artë në korik 99-ës, në tetora të vitë kanë filluar vonë shkollat, unë kam filluar punë. Nuk dua tani që të fryem si kur jemi ndo një super grua, ndo një... Po duhet, vetë jetat bën ashtu që duhet pa tjetër balafaqohesh dhe pa tjetër të bëhesh efort. Edhe kam vërë diçka që neve femrat nuk mund t'i japim leksione juve të rejave dhe të hiqemi sikur jemi superwoman, po kemi kaluar nëpër sfida dhe këto sfidat na kanë bërë të tilla, po jo se kemi qenë kaq forta që në fillim.
Jemi bërë të forta. Është dashur. Është dashur që të bëhemi të forta. Pa marë parasysh situatave, është dashur që ti themi gjitha ato që kanë dalë për para. Kjo ju bën superwoman apo grua e fortë, një supergrua, pa dashur që ju ta qitni vetën atë pozitë në fund të ditës, ashtu cilësojnë dhe ashtu shikojnë nga një tretë. Faleminderit shumë. Kam qef mos ta dëgjoj buri këtë pjesë, se fillon pak xhelozon. Edhe i duken sikur është zhvetësuar. Të hanave gjithmonë flasim me gratë dhe normalisht shkojmë për te. Është duken sikur është zhvetësuar. Kur i vjen kjo puna e grave, neve njëherë një kohë kemi pas pushtetin, vetëm në kohën e matriarkatit. Edhe unë e bëj një analizë dhe është pak për të qeshur, e kemi pas pushtetin, atëherë kur burrat nuk kanë qenë afër. Në kohën e matriarkatit burrat dihet për të siguruar jetesën dilin për gjueti. Dhe atëherë nuk ishin në shtëpi. Në momentin që burrat u kthyen në shtëpi kur filluan të kultivohen ato bimët për të ushqyer, atëherë neve ram nga pushteti. Edhe s'kemi atë. Pra, kur burrat kanë qenë afër, e kanë marrë ata pushtetin. Tani ka ardhur koha e kompromisit, ka ardhur koha që vërtet jemi të dy të barabartë. Ne jemi faktikisht, po e kanë burrat të vështirë ta pranojnë. Unë thash edhe çfarë, në momentin që e mbyllin derën, ata thonë, oj grua, qysh merr ta zgjidhim këtë punë? Po nuk kanë qef ta dëgjojnë se ta dëgjojnë masa. Ta dëgjojnë të tjerët nuk kanë qef. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Çfarë ishte më e vështira për ty gjatë gjithë viteve deri në këtë pikë? Cila ka qenë sfida më e madhe në për cilën ti është dashur të kalosh? Shikoj, jeta ka sfidat një pasnjëshme. Pasi e kalon një sfidë, fillojnë ato sfidat. Po, fillojnë sfidat e tjera. Kur e kthej kokën mbrapa, pavarësisht sfidave, ajo ka qenë koha më e bukur për mua. Se është dash ta fillojmë jetën nga e para, do me thënë. Edhe kur e kujtoj atë kohë që fëmijët kanë qenë të vegjel, vërtet ka qenë sfide madhe shumë të jetojë në Kosovë atëre. Sdo mos e përmendet në 99-ën, në prak të luftës. Po, rrymë nuk ka pasur, ftoht ka qenë atëherë dhe dimrat kanë qenë më të ftohtë. Interesant, në atë kohë nuk e kemi pas në avantazh as natyrën se kemi pas në avantazh. Edhe nuk dua t'i mshoj asaj pjesës të problemeve, se këto probleme te i kalohen. Probleme fizike, probleme të shëndetësore, ato vërtet janë sfide madhe shumë. Këto nuk janë sfida për mua. Janë gjëra zakonshme që një familjare, një grua ose një bashkëshorte, pa tjetër ka për t'i kaluar. Sa do që jeta përparon, evoluon, natën në natë ngrien pa tjetër. Pavarësisht se thuet që tani në këto nuset e reja, vajzat e reja, e të ndryshe jo, natën për sëria jo do ngrijet. Dhe me thënë sfidat në beten. Kështu që nuk duhet... kam kaluar sfidat të tjera në jetë, ndërsa këto nuk i quaj sfida. Këto janë probleme, do me thënë, nuk i quaj, këto janë probleme që janë te i kaluar. Edhe gjithse cili te i kalon, gjithse cili te i kalon. E kanë është edhe pjesa e bukur e jetës, te i kalimi sfidave. Po, një sfidë shëndetësore, keni pasur? Kam pas sfidë shëndetësore, në përgjithsi nuk kam qef të plasë për atë temë, kam pas para 16, para 18 vjetës, për 19 vjetë, kam pas një sfidë të fortë shëndetësore, që vetëm fëmijët që i kam pas të vegjë në atë ko, ngrisha natën për ta te i kaluar atë sfid, edhe vetëm qikoja fityrat e tyre, edhe ato më bushin me forcë, fityrat e tyre. Sfid ka qenë, e vërtet ka qenë sfid e madhe shumë. Këtu e kujton njeri u që kjo është sfida vërtet e jetës? A jo, ato janë sfida, të tjera te i kalohen, sfida shëndetësore. Po prapë, sfida me madhe shëndetësore që qyrë se kam pas, do t'ishte dhe ngushëllim për mua ka qenë që qyrë që i kam mirë fëmijët. Unë le ta kemë, po fëmijët ka rëndësi që ka mirë. Ajo është sfida me madhe problemit e fëmijët shëndetësor. Mirë, se ishe tani kohën, sa ka ndryshuar koha, po themi nga 99-ta dhe tutje. Ke ndryshuar edhe ti, si person. Ke ndryshuar edhe profesion. Ke bërë shumë gjana gjatë këtyre viteve. Si ishe ndryshimin në përgjithësi? Unë nga njëherë kam respekt për vetën, për te modestisë, se modestia e te për të kalon mundje masi pastaj. Kam respekt për vetën dhe them shpesh që o Zoti madh, inshallah na lë mirë, na lë rehat, që ta shijojmë domethënë këtë kohë. Është koha më e bukur që mund të ketë njeriu, sidomos kur arrin që të bëhet edhe gjysh ose gjyshe. Edhe e them që mirë ata që nuk e arrin këtë kohë. Kur ankoj dikush, jo po u plakëm, jo po syzat, jo po nuk po ecën, unë po them, shqyqyr që u plakën, edhe mirë ata që vdesin të rinjë. Për mua është koha me mirë, nuk e kam menduar,
kam një vlla dhe një motër, ata janë më të vjetër se unë, dhe kur më flisnin për niprit dhe për besat, thosha, o që e fusin kote edhe këta. Si si ata plek duke fol për niprit dhe për besat. Tani kur e shikojnë ata që unë tranohem për ata, fjalën tranohem e kam mësuar nga Juve. E, po. Edhe më thonë mua, e shikon, s'na ke besuar. Mm. Dhe me thënë, është një periudhë shumë e mire jetës time në këtë kohë, dhe isha la zotim dhe rahat edhe ta shioj ta mamë. Si është të qenë rëgjyshe? Nuk e di, një emocion shumë i bukur është. Unë nuk e di, është një dashuri që e pa provuar më përpara. Në momentin që e ke nipin ose mbesën, unë e kam nip, nuk do të atish për asin gjë tjetër. Gjyshrit zakonisht thuan që i duan më shumë se fëmijët e tyre. Për atë nuk jam dakord. E di pse nuk jam dakord? Lutem. E para, nuk e vuajtur që e ke bërë, e ka bërë dikush tjetër. Mm. Fëmijën të dhe bën vetë. E dyta, neve i duam se ne luajmë ata më shumë. E mbaj dy orë, ku lodhem atë, them shkote në najote tani, edhe unë vazhdoj ato obligimet e mija. Dhe kjo është arsyeja, nuk kalon në te i lodhje me nipin, ose me mbesën. Ndërsa me fëmijët e tu, edhe kalon te i lodhje, edhe nuk e ke përvojnë që e kemi për nipin. Kështu që, sa do e do, ja, si fëmijët e tu, jo. Fëmijët e tu i kënë djerë nga shpirë. Është tjetër fëmija jotë. Ndërsa për tu arktuar, arktuash më shumë e nipin dhe me mbesën. E lezeshme kjo periudhë për ty. Është përsh lodhëse njëkohësisht? Urdhë? Është lodhëse njëkohësisht? Ka momente që është lodhëse, po ti hapësh dashuri gjithmonë është lodhëse. Dieta jotë, sakrifikosh diçka gjithmonë është lodhëse. Atëherë nuk mund të jep të njeriu dashurinë nëse ishte ai shkollaj. Nuk mund të kujdesej për njerin nëse ishte ai shkollaj. Është lodhëse, po është kur ikën ai, unë e mendoj shpesh edhe them, zëri se kam pas një festë. Edhe njeriu pas festës lodhet. Ka pritur mysafir, ka përcjell, ka gatuar. Edhe kështu është dhe kjo puna e nipit, kur është e mua lodhem, dhe e supozoj si kur ishte një fest, dhe pas festës duhet të relaksohem. Feste bëhet rëmu shpia, ti e lodhur, nuk e gatua, do fillosh si këthesh detyrimeve për fëmijët e tu. Po është e bukur, për mua shumë e bukur. Nuk e digë, nuk kam dëgjuar në një gjysh ose gjyshe, ndoshta është dikush që është më shumë i angazhuar. Po. Po për të dashur, mendoj se e duan të jetë. Është shumë e vërtet, shumë e vërtet. Mirë, tani si kalon në përgjithësi me familjen e krijuar të këtij nipit në këtë rast, me Rean, me djalin, e ke përmendur dhe ke qenë e hapur gjithmonë të diskutosh marrëdhënien me... Po, absolutisht, supozoj vetë që jap një vjerë që mundohem të jem e mirë, po nuk mund t'i është vjerë e mirë në që ose nuk e që nusë e mirë. Kam qenë edhe nusë e mirë, kam qenë. Edhe kam një përvoj shumë të mirë dhe nga vjera ime, ka ditur të mësoj, edhe në naime. Këto mardënjet nusë e vjerë janë pak familjare. Pa. Në familje që kanë shkuar mirë, nëna, me nusët, atëre pa tjetër i do shkoj mirë përveç rasteve kështu ekstreme. Ata e kanë jetën e tyre, unë i kam dy fëmijë, ata jetojnë më vete, të dy dje, unë jam vetëm me burin tim. Tani që kemi mbetur vetëm, jemi bërë shok më të mirë me njëri tjetërin, po, edhe nuk po na mungojnë shumë fëmijët, kemi qef që po jetojnë atë jetën e vetë, edhe ne kemi të mbushur ditën me angazhime, që nuk po na mungojnë shumë fëmijët. Për neve nënat, ka rëndësi që një telefonat e kompenson shumë edhe mungesën e fëmijëve. Mjafton një javë të vinte unë, të shtunave të dielave, bëhemi bashkë, por mua kaq mjafton. Le ta vazhdojnë jetën e tyre. Shumë e vërtetë. Ne fëmijët i kemi lindur për ta jetuar jetën e tyre, jo për të jetuar me ne. Jo për të na ikthyer, absolutisht. Bile kjo ka qenë një polemik kam vërë shpesh për të temë, pak të në Kosovë, se unë thëshë shpesh që fëmijët nuk ka nevojt në i kthejnë. Ne i bëjmë të jetojmë jetën e vetë. Më kundër shtoni shpesh, do që një ojë kemi për fëmijët edhe për vete. Në qofë se fëmijëve i falë dashuri shumë, mendoj që ata do të kthejnë një ditë, pa tjetër. Po së shte thënë të kthejnë pa tjetër me fjallët mira, me vëmëndje, me telefonata, me të ardhë njëherë, me ndojnë surprizë. Ka që mjefton. Jeni gjikuar, pikjusht për këto mendime? Po, jam gjikuar, shpesh. Po themi dhe nga masa, nga publiku? Absolutisht, unë e kam thënë në televizion, ku kam qene ftuar, nuk ka rëndësi që jam gjikuar, ka rëndësi që unë kështu mendoj, po them ati që po mendoj, edhe të paktën jam një përqindje shumë e madhe e sigur që është kështu si them unë. E mendojmë, po nuk e thonë? Edhe po nuk e thonë, e mendojmë, po nuk e thonë. Duhet t'i esh pak e guzin shpeta të tash, edhe unë mendoj se kështu është. Edhe nëna tona kështu kanë qenë, nuk kanë kërkuar nga ne, absolutisht, ja. Në kanë rritur edhe kanë vazhduar jetën e vetë.
nuk ka nevojë që të më kthej mua fëmia atë që kam bërë. E kam bërë me dëshirë më të madhe. Nuk është ai fëmijë mua më tha ti më lind mua, jo, absolutisht. Unë e bëra produkti i dashurisë dhe kështu do vazhdoj të jetë. Për jetën produkti i dashurisë. Unë për përshtypje kjo pjesa kur e thatë që një famyre trashëgohet kjo marrëdhënia nuse vjerë, e thatë që ke qenë nuse e mirë dhe më pas po e përcjell këtë tek nusja. Po, sepse unë edhe nëna ime, për shembull, ne kemi jetuar në kohë sistemit të Enver Hoxhës atëherë, edhe në një banes, kanë ekzistuar për shembull dhe vjera me vjerin, edhe ka qenë edhe nusja. Po. E kupton? Dhe kam qenë edhe unë bija e pamartuar. Po, po, po. Edhe shpesh e kam analizuar marrëdhënien që ka pas nëna ime me nuset. Po. Shiko, avantazhi ka qenë pak që dhe nëna tona punonin në fakt, nuk rinin te shtëpia. Mm. Vetë e përzierja në shtëpi na ka thosur pak të do s'do ti fillon të përzihesh nga pak. Ndërsa ato kanë punuar dhe kanë pas marrëdhënie të mira me nuset. Fatmirësisht është shumë e çuditshme, njerëzit nuk e besojnë, ndoshta nuk e besojnë. Vira ime pa, nuk ka pas asnjë ditë shkollë. Po nga përvoja e jetës dhe nga mençuria të lindur, unë e them shpesh ka qenë sikur ka qenë profesor doktor, ka qenë shumë e mençur. Edhe ajo ka pas marrëdhënie shumë të mira me nuset, ka pas 4 nuse. E shkollajt kesh marrëdhënie me një nuse maksimumi me 2, po me 4 duhet t'jesh shumë e kujdesshme të krijosh ekuilibrin ndërmjet atyre të katërta me një herë. Po, po, po. E ndërmjet atyre të katërta janë nuset në një tim pozicion dhe do zoti aty fillojnë pak edhe rivalitetet e problemet. Edhe kështu që un jam krenare për atë pjesë edhe nga nëna ime, edhe nga vjera, po dhe nga vetja. Edhe nga vetja. Por të mendoj që jemi një brez, jo brez, se brezën e kam tamam, po një nivel tjetër që nuk duhet merremi me këto gjëra. Më tha nusja, s'më tha nusja, i thash, i thash. Duhet shikojnë për te i kësaj. Shumë fundi fundit, vjerat kanë jetën e tyre. Kanë jetën e tyre, edhe shumë e bukur mund t'a bëjnë jetën, ashtu si ato të reja. Kur i them djalit tim të madh që nuk ka ndryshuar shumë gjëra, përveç teknologjisë. Mm. Nuk ka ndryshuar shumë gjëra, nuk e besojnë. Këta jemi. E, pra, këta jemi. Përveç teknologjisë. Po, po, po. Edhe kështu që mendoj marrëdhëniet njerëzore duhet jenë prapë. Pse qëtë marrëdhënie njerëzore, duhet të jetë njerëzore, duhet të jetë humane. Shumë, shumë e vërtetë, po shpresoj që të kemë dhënë mesazhin e duhur të ata që po na shohin. Më vjen mirë shumë. Nëse ndalemi edhe i diskutojmë pak a shumë to lëvizet profesionale tani, keni ndryshuar dhe keni bërë punë të ndryshme, unë e thashë që në fillim, më bani në bisupe tuaja disa etapa tjetër, disa profesione, duke nisë për biznesit familjar, politikës e shumë qka tjetër. Tani, sa ka qenë vështirë për ty që ti bësh gjitha këto, po themi edhe ti është njëkohësisht grua, nuse, një nan, një gjyshe, një vjerë. Unë profesionin tim e kam profesoresh matematike, profesioni bazë. Po. Ky është profesioni bazë. E kam pas gjithmonë ëndër të merresha me politikë. Edhe sa u rritëm pak fëmijët, e kam analizuar skenën politike, edhe e them shpesh me krenari, kam thënë gjithmonë do aderoj në një parti politike që është e krahut të luftës. Kam respekt maksimal për krahun e luftës, ndoshta edhe nga origjina e familjes, sepse baba im ka qenë oficer, edhe ato nostalgjitë e fëmirisë. Aderova në një parti politike, jam aktive për 20 vjetësh, nuk e di a lejohet apo përmendet partia, nuk është ndonjë problem. Je, nuk është ndonjë problem, plus jemi në kohën e zgjedhjeve, kështu që. E pra. Po dalin nëpër debate publikisht. Absolutisht, jam me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Pastaj pas kaq vitesh aderime, Aleanca në një koalicion që kishim në komunën e Prishtinës, më bëri drejtoresh të administratës. Ajo është një pjesë krenarie për mua se mirë kam punuar shumë. Kam vendosur marrëdhënie shumë të mira me njerëzit, në momentin që u prish koalicioni, ju ktheva biznesit familjes. Merrem biznes familjes, jo se jam në një biznes umën e sukseshme shumë, jemi sukseshme, mirë kemi punët, po unë jam pjesë e biznesit, po nuk është e jam unë biznesmenja kryesore e kësaj biznesi, po jam pjesë e biznesit familjes. Si e pjesë aty, kështu që kjo të bënd po, të përkushtohësh, po, të japësh kontributin po, të me afërt, jam me politikën edhe me mësimdhënjen, po, se me biznesin, po momentalisht po merrem me biznes. Tani sa ka qenë e vështirë, unë e thash pak më herët, sa ka qenë e vështirë për ty të bërë gjitha këto tranzicione nëse guxojmë t'i quajmë kështu, po njëkohësisht të mbash në vete edhe gjitha këto tjerat që nuk është se shkruhen në ndonjë letër, a, të qenurit grua, nuse, nan, gjyshe, bjer. Shiko, në qoftë se ti merr shumë drejtime, është pak problem, është sfidë. Ti mund të maturohesh, mund të bëhesh me përvojshëm,
Po sfida është se nuk bëheshe për sosun asë një drejtim. E kupton? Pra da njeriu duhet të ketë pak ato prioritetet e vetë, a që të ashtë që parë. Prioritetet e mija kryesore përveç nënë edhe ajo është instiktive, ti nëndo e se zbën. Po. Nuk e bën me lapse dhe me letë, nuk e kalkulon, po e ndjen ashtu, që ajo ka qenë kryesore deri sa u rritën fëmijë, dhe kishe nevoj për mua, se vërtet tani nuk ka nevoj për mua. Prioriteti, do me thënë, si të ndashuria kryesore e imja, ka qenë mësim dhenja dhe politika, të të dyja. Të thashe dhe i që paru të regova e sinqe, biznesi, jam pjesë e biznesit, po jo se jam unë ajo liderja e biznesit, që bëj politikat makro të biznesit. Unë jam ajo politikat mikro të vogla të biznesit. Mishum, jemi të fundi i bisedës, gjithë si për fund, doja ndoshta disa këshilla nga ona jote, në këtë rast për drejtuam i grave. Si të arrin ato, gjitha ato që dëshirojnë, duke qenë gjithmonë njerëzor, me qenë se u përmend edhe ajo pjesa të këmardënjet njerëzore. Po, unë që fola, gjitha këto që fola, mendoj që ato që kanë dëgjuar, absolutisht. Femrat që janë të sukseshme, në përgjithësi nuk japin këshilla shumë. Ato japin modelin e vetë. Po. Edhe Angela Merkel, për shembull, unë kurse kam dëgjuar që të flasi për gruan. Po ajo ka dhe një shembull. Ajo ka dhe një shembull që edhe sot e kësaj dite nuk i afrohet, po nuk i afrohet askush udhëheqjes që ka bërë ajo për Gjermaninë, askush nuk i afrohet. Kështu që neve femrat për te këshillës që mund të jenë edhe pak acaruse për një pjesë tjetër, që vërtet do shalu kja nivelin tonë, neve mirë është që t'japin shëmullin tonë. Edhe mendoj që unë me shumë dhimtim, mendoj që kam dhe në këshillën më të mirë që mund t'jepet. Ishte shumë knasi që t'pata në sutë, Vasilika, falemderit për gjitha këto që ndajte me ne. Falemderit edhe juve shumë, shpresoj që jemi për sëri me tema tjera, se di të bëj dhe tema tjera. Me knasi më të madhe. Falemderit shumë. Mirë, që ku se dashur tani është koha, e sta ndjekim materialin të cilin